Apartamentet në pallatet e reja të Lezhës dhe Shëngjinit janë dyfishuar për shkak të rritjes së kostos për materialet e ndërtimit. Kreu i dhomës të tregtisë thotë se kjo ka sjell probleme në tregun imobilar. Sot nuk kemi më atë Shëngjin dhe atë panoramë që gjendeshin shtëpi me 500 euro në treg. Sot ka kaluar dyfishi. Normalisht sepse ka arsye rezultati dyfishimit të materialeve të ndërtimit. Domthonë në krahasim me vitin tjetër, vjeshta këtij viti ka qenë shumë më dobët. Realisht është koha më e keqe për investime. Por sektori i ndërtimit ka sistemin e lejeve, procedurave dhe pastaj varet se çfarë kohë të zë investimi.